Përshëndetje miq të nderuar të ekranit të televizionit Bojën. Mirë se takohemi së bashku në këtë natë feste. Festa e Pashkëve. Faktikisht ne gjindemi në Pashkall tek familja e Rok Gjollaj, të cilët vërtet na kanë mikpritur jashtëzakonisht ngrohtë dhe ju mund ta vëreni se çfarë sofre kemi ne përpara. Kemi ardhur për të mësuar se si ata e festojnë këtë festë. E konkretisht vajza e Rokut, Valentina Gjollaj, ajo zakonisht me shumë kënaqësi, shpeshherë me shoqërinë e saj vjen këtu tek shtëpia e të parëve të saj dhe feston, gëzon çdo festë të mundshme. Unë e kam Valentinën dhe një pjesë të shoqërisë së saj këtu sot. Dua jashtëzakonisht të falenderoj Valentina shumë, duke qenë se nuk është fare lehtë për të bërë gjithë këtë përgatitje dhe natyrisht na pranove me shumë kënaqësi dhe na hape derën e kësaj shtëpie me shumë ngrohtësi. Shumë faleminderit e dashur. Përshëndetje Fedra, përshëndetje televizorit Bojën. Faleminderit juve që më përzgjollët për këtë bashkim. Është kënaqësia imja të jeni sot këtu pranishëm në shtëpinë të parëve tanë. Mirë se vini. Faleminderit shumë. Atëherë Valentina, neve do flasim faktikisht për festën e Pashkëve. Do doja të mësoja se si e përgatitni shpesh ju festën e Pashkëve në shtëpinë tuaj. Di që festoni edhe në Tuz, por nuk harroni asnjëherë që të vini këtu pra tek shtëpia të parëve tuaj. Po, sigurisht. Mundohemi që çdo vit festën e Pashkëve dhe festat tjera t'i përgatisim në mënyrën sa më të mirë dhe më të bukur. Kryesisht duke filluar dekorimet dhe zbukurimi i shtëpisë me gjëra që janë simbol i festës, përgatitjet e ushqimeve të ndryshme dhe ambëlsirave të ndryshme. Dhe natyrisht xhirosja e vezëve që janë simbolik e festës së Pashkëve. Po, cilat janë ato tradita që zakonisht ju i praktikoni çdo vit për festën e Pashkëve? Keni ndonjë traditë të veçantë? Po, sigurisht. Mundohemi që vezët më thanë t'i ngjyrosim me ngjyrë të kuqe që janë tradicionalisht ngjyrë të kuqe, por edhe ngjyra të tjera mundohemi që çdo vit diçka të re të përgatisim. Gjithashtu është bekimi i ushqimit të shtunën e mallë, ku bëjmë bekimin e vezëve dhe ushqimit, që ham në mëngjes të ditës së diel. Po, traditë e jona malësore është dita e hane e Pashkëve, ku shkojmë në meshën shajtë. Atëherë përmendë vezët, vërtet i ke rregulluar, do të them, nuk mund të them ngjyrosur, sepse mua më duket si t'ishe Picasso. Sa kohë të është dashur dhe cilat ato janë teknikat që ti ke përdorur këtë vit? Kryesisht vezët i ngjyrosim ditën e premte, edhe disa orë me motrën i kemi përgatitur. Këtë vjet i kemi përgatitur me ngjyrë të kuqe, me ngjyrë bronzi, dhe kam bërë diçka me palloma, disa dekorime kështu të jenë pak më ndryshe. Shumë bukur vërtet. Po, a ka ndonjë ushqim special që ke sjell në sofër këtë vit? Çdo vit mundohem të sjell diçka të re, diçka që ju pëlqen edhe familjarëve dhe të afërmëve që vinë. Por mendoj që ushqimi që është në tryez nuk është aq e rëndësishme sa janë njerëzit që i kemi përreth sofrës. Është e vërtet, dhe unë gjithmonë shoh që ti je rrethuar me shoqëri të mirë, me të afërmit tu, dhe më gëzon ky fakt që sot faktikisht është shtëpia plot. Ne kemi vetëm njërin pjesë, pjesa tjetër është duke na ndjekur mbas kamrave. Mirë, atëherë si ndihesh kur kaloni festën me familje dhe me të afërm, kur faktikisht i ke ata njerëzit më të përzemërt në ditën e festës? Po, me familje gjithmonë njeri kalon mirë, edhe me shoqëri, por kur është koha e festave, ndihena më të plotësuar dhe më të gëzuar kur jemi gjithë së bashku. Po, çfarë do të thotë për ju Pashka dhe si e lidhni me shpirtin e bashkësisë dhe rinovimit, do e quaja kështu? Festa e Pashkëve simbolizon shpresën, faljen dhe rilindjen. Është mënyra për të rigjetur paqen dhe për të filluar me zemër të pastër. Dhe ashtu që mundohemi që të jemi sa më të pastër dhe të kujtojmë jetën më ndryshe, do të thënë fillimin e jetës. Është rifillim Jezu Krishtit dhe mendoj që është rifillimi i jonë. Cilat janë disa nga kujtimet tua të paharrueshme gjatë festimit të kësaj feste që i mban mend ndoshta edhe si fëmijë? Ke ndonjë moment të veçantë që do doje ta ndaje me shikuesit e televizionit Bojën? Po, kemi shumë momente të veçanta, por duhet t'i ceki nga fëmijëria, i kujtoj shumë si e vogël mamën duke xhirosur vezët, por e preferuara ime është kur ishim të vegjël me vllahun dhe me motrën dhe kushrina,
kemi bërë gara simpatike kështu kush e ka vezën me të fort, dhe kush del fituesi. Po, Valentina, unë e di që ndoshta ty të ka në rasti që festën e Pashkët ta festoni edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ku ndjen veten më mirë kur e feston këtë festë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo këtu në Malsi? Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kam një pjesë të madhe të familjes, natyrisht ajo gjë e bën të jetë festa edhe më e bukur. Por mendoj që festa që lutet në vendlindje dhe në vendin ku jemi rritur dhe jetuar, është edhe më e bukur. Absolutisht pajton. Atëherë, a festoni Pashkët në mënyrë të veçantë, bazuar në tradita familjare të parve, apo keni ju risituaja që i keni vendosur, apo mundoheni pikërisht t'i mbani ato të parve tuaj, duke shkuar edhe nga vetë fakti që këtë shtëpi këtu ju e keni rinovuar dhe po e frekuentoni shpesh herë? Po, mundohemi që çdo vit dhe në çdo gjë të mbajmë traditat tona që ne i kanë lënë të parët tanë, dhe ajo gjë që na sjell këtu që të vim ditë për ditë, është ajo gjë që na lidh me të parët tanë. Ashtu që mundohemi që të ruajmë traditën, por në njëjtën kohë të bëjmë edhe disa risi të reja. Absolutisht, që janë të bukura, të pranueshme dhe të gjithë i duan. Mirë, a ka ndonjë moment gjatë festës që ju faktikisht e ndjeheni, themi, pak më të emocionuar, e ndjeni atë pjesën e rëndësishme të fesë, të festimit, e kështu me radhë? Cili është ai momenti më i veçantë, ndoshta është ajo lutja ndoshta përpara darkës apo drekës, nuk e di, ka ndonjë moment të veçantë? Për mua pjesë të veçantë ka mesha e shenjtë që bëhet shtunën e mbrëmje, dhe ajo është ndezja e qirive që bëhet, është një ndezje e shpirtit tonë, domethënë një fillim i ri. Mirë, çfarë do të thotë për ju të festoni Pashkët në shtëpinë e të parve siç po festojmë neve sot? Si po ndjehesh që ti sot po feston me shoqërinë, me të afërmit tu, këtu në shtëpinë e të parve tuaj që vërtet është një pamje mahnice. Ata të parët tuaj pas kanë pas një vend vërtet të mrekullueshëm. Po, natyrisht është diçka shumë e bukur dhe e veçantë për mua që ta festoj festën e Pashkëve apo të festat tjera këtu. Duke qenë se këtu ma është rritur babi, këtu babi ka kaluar një kohë shumë të madhe me familjen e tina, me vllazërit, me motrat, dhe kanë lutur me vite me radhë festat. Dhe për mua dhe për familjen time është diçka e bukur të ta ruajmë që të lidhim brezat të jemi së bashku gjithmonë në vendin ku kanë dalë të parët tanë. Atëherë, Valentina, çfarë ty të tërhek, ty motrën tënde vëdhajnë, mos pyes për babin dhe mamin, çfarë ju tërhek që të vini këtu? Shoh që shpesh herë vjen me shoqërinë tënde, me të afërmit. Çfarë është ajo që më së shumti të tërhek të vish në këtë vend? Mendoj që më së shumti qetësia që sjell ky vend, pamja e bukur që është liçeni i Shkodrës, mbrapa mejet, dhe mundohem që të vi sa më shpesh që mundem, do thënë kudo që kam kohë të lirë, të vi dhe të kaloj ditët këto. Mendoj që qetësia, këto zërat e kafshëve, Cicërimat e zogjve, vërtet shumë. Mendoj që ato e bëjnë edhe më të bukur vendin. Mirë, si e mban gjallë frymen e festës dhe shpërndarjen e kënaqësisë gjatë kësaj periudhe, ti konkretisht dhe familjarët tuaj, si e mbani gjallë këtë gjë? Atëherë, Valentina, do doja natyrisht edhe disa këshilla që mund t'i ndaje me shikuesit e televizionit bojnë se si ata të bëjnë një festë të paharrueshme të Pashkëve, jo vetëm nga ajo ana shpirtërore, nga ajo dashuria, nga ajo bujaria që ju keni si familje, por edhe nga ana tjetër do dalesha paksa edhe tek përgatitja e sofrës, duke qenë se kemi shumë çka në këtë sofër. Unë e di që ti je një vajzë e mrekullueshme dhe ke shumë pasion gatimin. Së pari do doja të pyesja nga kush e ke këtë pasion, nga kush e ke marrë? Këtë pasion mendoj se e kam marrë nga mami. Mami ka qenë gjithmonë ajo që ka pas dëshirë dhe qef të përgatisin ushqime të ndryshme, dhe mendoj që e kam marrë nga ajo. Pra të vjen dora për çdo gjë. Mirë, atëherë cilat do ishin ato këshillat faktikisht? Çfarë do i këshilloja që secila familje natyrisht sipas mundësive ta ketë një sofër po kështu të begat dhe po kështu bukur të dekoruar, të stilizuar, jashtëzakonisht bukur siç e ke bërë ti sot? Një këshill është që të mundohemi të mbajmë gjallë traditat tona dhe dashurinë që kemi për vendlindje dhe për të afërmit tonë, të mos largohemi nga njëri tjetri, dhe nuk ka rëndësi, siç ashtu më përpara,
çka kemi në sofër, më rëndësia është çka kemi në zemër. Gjithashtu do të ndërlidhem edhe me festën që ishte para disa javë, festën e Bajramit. Siç kanë thënë të vjetrit tanë, gjithmonë festojmë bashkë Bajram e Pashk. Këto fjalë kanë vlerë të madhe sepse shprehin forcën dhe unitetin që ne shqiptarët e kemi ndër shekuj. Gjithashtu dua edhe të uroj edhe festën e Pashkëve të gjithë ajsorëve kudo që janë, dhe kalësh sa më bukur. Valentina, faleminderit shumë, e di që të morë me kohë, e di që ke musafir, shtëpinë plot, të uroj nga zemra gjitha të mirat si ty dhe familjes tënde, falenderojmë edhe musafirët që patën durim për neve dhe natyrisht ju urojmë të kaloni sa më bukur sot dhe çdo ditë të jetës suaj. Ishte vërtet shumë kënaqësi, faleminderit shumë për këtë mikpritje jashtëzakonisht. Faleminderit juve, kalësh dimin. Faleminderit. Shikues të nderuar, mua së mbetet tjetër vetëm t'ju uroj të gjithëve nga zemra, gëzuar festën e Pashkëve kudo që jeni, natyrisht një falënderim i madh shkon për familjen Gjolaj. Uroj që të keni kaluar çaste të bukura me neve dhe ju uroj natyrisht të gjithëve shikim të këndshëm të programit ton në vazhdim. Bashkë mirupafshim nga shtëpia e familjes së Gjolaj këtu nga Passhkalla.